Ne jemi përballë një tabloje të një autori që e përfaqësojmë për herë të parë në program, të Mustafa Arapit, të një restauratori arti, të një artisti që për fat të keq është ndarë nga jeta për shkak të COVID-19 në fillim të këtij viti, në janar pra, një mik i gjithëve, një mik yt i personal Gens, por tashmë ne do ta kujtojmë nëpërmjet veprës së tij, nëpërmjet këtij dimri në Tiranë i vitit 2010, vaj në Kanavac me përmasa 25 dhe 30 cm nëpërmjet çmimit 500 euro. Përpara se të kaloj në një bio të shkurtër të autorit, unë dua të të pyes për impresionin e parë. Kemi sjell Tiranën e Hasan Albanit, tashmë kemi Tiranën e një tjetër autori, të Mustafa Arapit. Një Tiranë ndryshe, një Tiranë e dimër, një Tiranë të cilën, me thënë të drejtën, nuk na bie shpesh rasti ta shohim këto çatitë e zbardhura. Mustafa Arapi është një artist tet original dhe i konsoliduar në atë që ka ofruar në artin vizual shqiptar. Ne të gjithë, shumë mica është mësuar që të admiroj ose të shijoj më sakt veprat apo peizazhet e Mustafa Arapit, i cili ka një lloj virtuoziteti në lojën që bën me penelin. Po të shohim të vepër, mënyra se si ai trajton penelin, mënyra se si e ndërton kompozimin apo si luan, si lodron me ngjyrat, ka një siguri dhe e bën që ai të luaj me mjetin, jo mjeti të luaj me të. Dhe kjo është një nga avantazhet që ka pasur Mustafa Arapi. Por një element të cilit është për të vlerësuar dhe që të gjithë na ka befasuar ka qenë momenti kur ai u ofrua me disa kompozime të cilat kishin bën një hulumtim të mesjetës, ku merren me armaturat, një estetik të të veçantë dhe që të gjithë na mungon pasi është një janë veprat që ai la shumë pak prej tyre, një trashëgimi që ne të gjithë do e ruajmë brenda nesh, pasi ne të gjithë dimë që Mustafa Arapi u nda këtë vit nga Covidi, fatkeqësisht, dhe është një humbje shumë e madhe për artin vizual shqiptar, pasi është një autor i cili ka kontribuar thellësisht në artin vizual shqiptar. Mustafa Arapi ka lindur në vitin 1950 në Tiranë, u diplomua në Akademinë e Arteve në drejtimin e skulptorit Kristaj Qrama, u caktua në Institutin e Monumenteve të Kulturës në Tiranë më pas. Veprat e tij kanë një koncept modern, por në to patjetër që mund të gjesh trashëgiminë e këshillave, monumenteve dhe qytetërimit të lashtë. Në fakt, pse jo e tillë më ngjan edhe kjo vepër. Në peizazhe ai nuk haron kurrë respektin dhe nostalgjinë për qytetin e tij të lindjes, për Tiranën, dhe nuk kishte më signifikative, në fakt nuk kishte më shënjuese se sa Tirana e tij dhe ne ta sillim nëpërmjet kësaj mënyre Mustafa Arapin. Ka hapur shumë ekspozita vetjake në Shqipëri, Itali, Francë, Holland. Është pjesë e ekspozitave grupore në Turqi, Egjipt, Francë, Hungari dhe Shqipëri. Ka bërë një punë të jashtëzakonshme në restaurimin e shumë ikonave, afreske, piktura ikonostase, piktura murale, përfshirë edhe kishën e Shën Nikolës, kishën e Shën Pietrit në Vithkuq, po ashtu kishën e Shenjtë të Ringjalljes në Mborje, kishën e Shën Nikolës, manastirin e Shën Gjergjit në Sarandë. Njëkohësisht shumë prej ikonave të Onufrit janë restauruar nga artisti dhe restauratori Mustafa Arapi. Gens, komenti i fundit, sepse kemi dhe dy vepra të reja, po ecim me minutazhin. Do doja të vidhja pak nga koha për të marrë me veprën dhe sidomos me këtë peizazh tetin tim të Mustafa Arapit. Mënyrën se si e ka kompozuar. Ai e ka operuar me tre linja horizontale. Do doja që të regjia të kalonte tek vepra, lutem, të plot. Po të shohim, kemi vijën horizontale, do doja që veprat ishte e plot. Kemi vijën horizontale ku kemi ndërtesat, ku ai bën një lloj hulumtimi voyeuristik ndaj dritareve dhe çfarë bën? Në përgjithësi dikush tjetër do i kompozonte dritaret të plota. Jo, ai i pret dhe ka prerë kompozimin duke i bërë ato si një lloj ritmi në vetvete dhe dritaret me gjithë dritën ku diku kemi perdet dhe që ne mundohemi të shohim përtesa edhe vet artisti është munduar të shohë përtej çfarë po ndodh. Prandaj siç e thash, çdo artist ka një notë voyeuristike brenda vetes tij, pasi dihet që artistët janë hulumtues realitetit dhe janë observues shumë të mirë. Ndërkohë pastaj kemi vijën e dytë horizontale ku përfundon qyteti, një qytet i cili ka ato kapuçët e bardhë sipër çative dhe pemët, të cilët janë krijojnë përsëri një lloj ritmi vertikal dhe horizontal brenda saj, dhe ai ka bërë një lloj kompozionale të edhe interesante. Dhe më pas kemi linjën e tretë, ku është linja që të gjithë ne identifikohemi, malin e Dajtit. Mënyrën se si e ka trajtuar me kapuçin e bardhë sipër saj dhe një qiell të errët që është një qiell dimror, por jo i ftohtë. Mos harrojmë që është një qiell i ngrohtë, jo i ftohtë. Dhe një arsye tjetër, një element të cilën unë dua ta theksoj, është fakti sepse për herë Mustafa Arapi ka pasur një lloj shqetësimi apokaliptik për atë çfarë mund të ndodhë.
Dhe po ta shohim këtu duket sikur një meteorit është duke i rënë qytetit. Dhe kjo ka qenë një nga ulëmtimet e tij që thoshte meteoriti. Për shembull, ai e ka përdorur këtë terminologji në gjuhën e tij artistike, siç e thash edhe në kompozime të cilat janë të pakta, por të gjithë na ka surprizuar dhe personalisht unë e kam memorin time dhe do e përcjell në memorin time për sa kohë do e kujtojmë një artist të kalibrit Mustafa Arapit, i cili ka dhuruar shumë, sidomos në zhanrin e peisazhit dhe ky është një peisazh tet përfaqësues dhe do doja të theksoja diçka tjetër që kjo vepër dhe çmimi që ka është tet modest për një vlerë artistike të një si profesionisti, Arapit, një profesionisti të madh të arteve vizive i cili një teknikën e kompozimit, vizatimit dhe gjithashtu dhe teknikat e realizimit pikturimit duke njohur jashtëzakonisht mirë mjetin. Pra, është një ka qenë një artist i kompletuar dhe unë do insistoj të them që është një artist i kompletuar pasi artisti asnjëherë nuk ndronjet. Është prezent me atë që ka krijuar dhe është një mjet veprës së tij Mustafa Arapi.